tremurit shtator 1969, në mes të një entuziazmit madh revolucionar, umblo sesioni i 6 i legislaturës së 6 të Kuvendit Popullor. Kryetari i Kuvendit Popullor, Abdyl Kelezi, pasi e deklaroi sesionin të hapur, ia dha fjalën anëtarit të Biros Politike dhe kryetarit të Këshillit Ministrave, Shokut Mehmet Sheu. Shok deputet, ky sesion i Kuvendit Popullor u thirr me kërkesën e qeverisë. Në përputhje me vendimin e plenumit 5 të Komitetit Qendror të Partisë, të mbledhur më datën 5 të këtij muaji, me qëllim që të shqyrtohet propozimi mbi denoncimin e Traktatit të Varshavës dhe çlirimin e Republikës Popullore të Shqipërisë nga çdo detyrim që rrjedh prej këtij traktati. Për këtë, a është nevojshme që ta abrogohet nga ana e Kuvendit Popullor ligji numër 2063, datë 28 maj 1955, mbi ratifikimin e traktatit të miqësisë, bashkëpunimit dhe ndihmës reciproke, të përfunduar më 14 maj 1955 në Varshavë, midis Republikës Popullore të Shqipërisë, Republikës Popullore të Bullgarisë, Republikës Popullore të Hungarisë, Republikës Demokratike Gjermane, Republikës Popullore të Polonisë, Republikës Popullore të Rumanisë, Bashkimit të Republikave Socialiste Sovjetike dhe Republikës Çekoslovake. Këshilli i Ministrave vendosi t'i paraqesë Kuvendit Popullor propozimin për denoncimin e Traktatit të Varshavës dhe daljen e Republikës Popullore të Shqipërisë nga ky traktat, pas një shqyrtimi të kujdesshëm e me përgjegjësi që i bëri gjendjes së krijuar në organizatën e Traktatit të Varshavës dhe pas aprovimit të Komitetit Qendror të Partisë. Më poshtë shoku Mehmet Sheu foli për luftën konsekuente të partisë dhe qeverisë sonë kundër veprimtarisë minojse të udhëqes revizioniste sovjetike dhe të shëptorëve të saj në Traktatin e Varshavës dhe për veprimtarinë e tyre armiqësore kundër vendit tonë. A i dënoj agresionin e turpshëm të pjesmarsve këtë tratatit Varshavës kundër Republikës Socialiste të Qekoslovakis dhe popullit Qekoslovak. Duke dal nga traktati Varshavës, Republika Popullore Shqipëris bën një hap revolucionar. Traktati Varshavës nuk i shërben me socializmit dhe paqes, nuk i shërben me qështje së klasës punëtore dhe internacionalizmit proletar. E humbi bazën ideologjike dhe klasore mbi të cilën u krijua. Ai tash i shërben borgjezisë revizioniste. U shërben interesave të ngushta shoviniste të shtetit të madh të udhëheqjes revizioniste sovjetike, si dhe aleancës kundër revolucionare amerikano-sovjetike për sundimin e botës. Ky traktat është kthyer në një instrument agresioni kundër popujve, njësoj sikur se pakti i Atlantikut Verior që udhëheqet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duke dalë nga traktati i Varshavës, ne i tregojmë gjithë botës se populli shqiptar nuk nje zona influence të fuqive të mëdha imperialiste dhe revizioniste dhe nuk pranon të bëj pjesë në një koalicion agresioni. Shoku Mehmet Sheu, duke theksuar se për mbrojtjen e vendit ne kurdoher jemi mbështetur në forcat tona dhe kur nuk kemi jetuar nën hijen e Traktatit të Varshavës, paralajmëroi imperialistët luftënxitës dhe revizionistët se Shqipëria është e aftë të dërmoj çdo agresion. Në qoftë se revizionistët sovjetik dhe shërbëtorët e tyre traktatit agresiv të Varshavës do të mejtojnë se me daljen e Republikës Popullore të Shqipërisë nga traktatit i Varshavës, ata mund t'i japin vetes të drejtën për të përdorur forcën e tyre brutale fashiste e të ndërmarrë një agresion ushtarak kundër Republikës Popullore të Shqipërisë
për ta mbajtur Shqipërinë në traktatin e tyre Sklavronjës, ne u përgjigjemi atyre gjithashtu me fjalët e shokut e nder. Në rast se ju ngrini kundër ne shtikën të maskuar me demagogji, t'jini sigurt se do t'ju vëmë pushkën dhe pushka jon do të dëgjohet në bashkimin sovjetik dhe në vendet tuaja, ku do të ngrihet si rrebesh mbi kokat tuaja grushti i tmerrshëm i leninistëve, i stalinistëve heroik, i popullit trim e vëlla sovjetik. Ahere dhe fundi juaj do të ketë arritur. Qartësia politike dhe edukimi ideologjik proletar. Vënja e politikës proletare në plan të parë. Zbatimi konsekuent i vijës masave. Forcimi i unitetit të qelnik të radhëve tona. Puna e palodhur dhe mbështetja në forcat e veta. Mprehja e vigjilencës revolucionare e forcimi i disiplinës proletare. Rritja e gatishmërisë luftarake për mbrojtjen e dheut. Vendosmëria revolucionare për zbatimin e vijës partisë. Këto janë detyrë themelore të përhershme që partia ka vënë para nesh prej kohësh, mbi të cilat sot duhet vënë theksi më tepër se kur. Nuk ka forcë në botë që të ndalë popullin tonë të ecë gjithmonë përpara nga dhjimtar në rrugën e lavdishme të socializmit dhe të komunizmit. Lavdi partisë son heroike, popullit ton heroik dhe ushtrisë son heroike. Lavdi marxizm-leninizmit. Deputetët pasi dëgjuan me vëmendje të madhe dhe entuziazëm të jashtëzakonshëm fjalën e kryetarit të Këshillit të Ministrave Shokut Mehmetçiu, në diskutimet e tyre folën për unitetin e çelnik të popullit ton rreth Partisë së Punës së Shqipërisë dhe Komitetit të saj qendror me Shokun Enver Hoxhan krye, miqësinë dhe përkrahjen e madhe të popullit 700 milionësh kinez, të popujve liridashës dhe të revolucionarëve të mbar botës. Plotësisht të bindur se shprehin mendimet, ndjenjat dhe vullnetin e zgjedhësve të tyre, se në këtë akt historik populli ynë do dëshojë edhe njëherë akoma qëndrimin heroik dhe burror të partisë sonë, ata aprovuan një zëri projekt ligjën e paraqitur nga qeveria për denoncimin e traktatit të Varshavës. Mbar populli ynë, duke shtrënguar dhe më shumë radhët rreth partisë, aprovoi një zëri vendimin për denoncimin e traktatit agresiv të Varshavës. Punëtorët, kooperativistët, ushtarakët, burra e gra, të rinjë dhe pleqë, e dënojnë me indignat këtë traktat që është bërë mjet presioni, ndërhyrje dhe agresioni në duart e revizionistëve krushovian. Me partinë në krye, me të cilën kemi kaluar edhe provat më të vështira, kur nuk na është trëmbur syri, sepse dorën e kemi shpatë dhe syrin topë, ton punëtorët dhe punëtore tona. Në përmjet letrash e telegramesh të shumta, punojësit e vëndit tonë sigurojnë Komitetin Qendror dhe Qeverin se punën prodhojse nuk do të andajnë asë njërë nga pregatitja për mbrojtën e atdeut, se do të rrisin mëtej vigjilensën revolucionare dhe gatishmërinë luftarake. Fshatarësia jonë kooperativiste, duke aprovuar një zëri këtë vendim historik,
Zotohet se do të shumëfishoj forcat për plotësimin me sukses dhe para fatit të gjitha detyrave. Të rinjë të tanë, ndërtojësit e lavdishëm të Shqipërisë re, aprovojnë plotësisht vendimin për denoncimin e traktatit agresiv të Varshavës. Me forcat të shumëfishuara, të ndryshuar nga mësimet e partisë dhe shokut e nverë, ata do t'jenë gjithnjë në balë të frontit punës e të mësimit, do t'jenë besnik deri në fund idealeve të larta të revolucionit. Ne ja kemi falur zëmrën partis, ajo ne na ka bërë pa epur e të pa përkullur, me sytë e saj ne shohim më largë. Ne ndjejmë veten të sigurt, sepse në kështjellën tonë socialiste, valon krenar flamuri ynë i lavdishëm, sepse kjo kështjellë ka një shtab të sprovuar që drejtohet nga një komandant i papërkullur. Adëveun tek ne e mbroni mathi i vogël, të gjithë përgatiten për mbrojtjen e Republikës. Gjerë në vdekje me partin, gjerë në vdekje të lirë, ton pjesmasit e qetave vullnetare. Të antrimat të gjitha armëve, u solidarizuan plotësisht me vendimin për denoncimin e traktatit të Varshavës. Besnik deri në fund të çështjes së madhe të popullit e të socializmit, ata shprehen nga dëshmërinë e tyre për ta mbajtur kurdoherë syrin në shinjestër dhe për t'i derdhur plumbin ballit kudo që do të guxojë të na prekë. Gjithë bota përparimtare për krah qëndrimin ton burror. Në telegramin që u dhe si i mati popullit kines, shoku Mao Zedong dhe shokët Lin Biao e Chuen Lai, i dërgojnë u dhe si të popullit ton, shoku Denver Hoxha e shoku Mehmet Sheu, midis të tjerave, thuet. Populli 700 milionësh kines, që është të bërë akoma me fuqishëm në përmjet kalitjes në revolucionin e madh kultural proletar, do të qëndroj në çdo rrethan, pa u lëkundur, në anën e popullit vllaz shqiptar. Po që si imperialistët amerikanë, revizionistët modernë sovjetikë dhe shëbëtorët e tyre do të guxojnë të prekin qofte edhe një hime flokur Shqipërinë, ata nuk i pret gjë tjetër veç disfatës së plot, të turpshme e të pashmangshme. Mesazhi i popullit madh kinez ngrëpesh zemrat e çdo shqiptari, frymëzon dhe inkurajon revolucionarët dhe popujt e mbar botës në luftën e madhe kundër imperializmit dhe revizionizmit modern. Me dashurinë e thellë të luftëtarit për bashkëluftëtarin e çështjes së madhe të revolucionit, të socializmit dhe komunizmit, populli i kryeqytetit përshëndeti përmbajtjen e zjarrit me rëndësi botërore të telegramit që shokët Mao Zedong, Lin Biao dhe Chuen Lai i drejtuan popullit tonë. Të rinjë të reja, burra e gra, nga të katër anët e kryeqytetit, vëshuan në sheshin Skënderbej, u zhvillua mitingu madhështor i miqësisë pathyeshme dhe unitetit revolucionar midis popujve shqiptar e kinez. Në këtë miting, fjalën e mori antari i biros politike dhe sekretari i parë i Komitetit Partisë Tiranës, shoku Manush Miftiu, i cili në emër të popullit të kryeqytetit i shprehu partisë lavdishme komuniste kineze, dhe udhëheqësit e saj të shquar, shokut Mao Zedong, mirënjohjen e thellë për ndihmën e madhe internacionaliste që i japin popullit tonë, dhe i falenderoj ata për mesazhin historik me të cilin përkrajnë pa rezerva vendimin e kuvendit popullor për denoncimin e traktatit Varshavës. Në poshtë ai përshëndetin nxehtësisht popullin vllakinez për fitoren historike të arritur me krijimin e komiteteve revolucionare në të gjithë vendin, me përjashtim të provincës së Tajvanit,
duke vlerësuar këtë si fitoren që shënon triumfin përfundimtar për revolucionit madh kultural proletar, triumf të plot të ideve të Mao Tse-dunit. Pjesëmarrësit e këtij mitingu madhështor aprovuan një zëri tekstin e një mesazhi drejtuar popullit të madh kinez. I gjithë ky lum i madh prej 100 mijë vetësh drejtohet për në ambasadën e Republikës Popullore të Kinës. Shoku Manush Miftiu dhe personalitetet tjera të kryeqytetit, në mes të një atmosfere revolucionare, i dërzojt nga rkurit me puna dymtërim të Republikës Popullore të Kinës dhe Republikën Popullore Shqipëris, Lin Tin Cuan, tekstin e mesajit që populli i Tiranës i drejton populli të madhë kinesë. Populli ynë ecën i sigurt dhe i vendosur në rrugën e socializmit. Ushtria jonë heroike i gjithë populli ynë, si një trup i vetëm punon e vigjelon, i gatshëm që të dërmojë çdo agresor, ngado që të vijë. Duke mbajtur gjithmonë barutin e thatë, ne marshojmë kurdo erë për para, në të fortë të sekur, në kompakt të sekur.